përshëndetje në specialin e mëngjesit, referuar një letër publike adresuar krye prokurores Arta Marku, kryetari shoqatës antikomuniste të përndjekurve politik shqiptar, në Bilçika, është në studio bashkë me ne për të na thënë diçka më tepër në lidhje me nga gjithë këto. Mirë se erdhët. Mirë se gjithë, faleminderit për ftesën. Ne i lexuam letrën edhe gjatë forumit dje. Ju falenderoj për. Departamenti i informacionit përgatiti një kronik të posaçme për këtë çështje. Tani është rradha të dëgjojmë të plot për çfarë bëhet fjalë. Bëhet fjalë për një çështje që nuk ka filluar sot, ka filluar që me rënien, do të themi, de jure të komunizmit në Shqipëri, me ndëshkimin e krimeve të komunizmit. Janë me mira njerëz të pushkatuar, të vrarë, të burgosur, për të cilat deri tani askush nuk ka marrë përgjegjësi. Pra ishte një krim, një holokaust i pranuar tani zyrtarisht edhe nga e majta, po themi, si ishte pak skeptike, po nuk e pranonte për shkak të trashëgimisë së saj. Atë të paktën de jure edhe publikisht e ka pranuar krimin e komunizmit, por vjen një fazë që to janë krime që nuk parashuan, krime kundër njerëzimit dhe gjenocid, për të cilat dikush duhet marrë përgjegjësi. Kuptuat që ne jemi pala më interesuar për të punë, jemi shoqata antikomuniste të përndjekur politik dhe kërkojmë në mënyrë të vazhdueshme, është detyrë e shtetit në fakt që ta bëj, por në momentin që shteti është i pandjeshëm, edhe pse ligjet ekzistojnë, ato pak ligje që mund të përdoren për dënimin e krimeve kundër njerëzimit dhe gjenocidit, mundohemi të marrim vetë iniciativa dhe indicje. Një nga këto raste është masakra e bombës ambasadës sovjetike, kur 22 intelektual të shtyuar pa asnjë faj, pa gjyq, pa asnjë lloj akti ligjor dhe të kohës, u morën në shtëpitë e tyre, u pushkatuan, u varrosën në një varrezë masive dhe për fat në vitin 92 ne arritëm familjarët dhe përpjekjet e tyre të gjejnë nesër, të ndërohen nga ana morale, të kthehen, janë mbrojtur në varrezat e dëshmorëve, por është një krim që duhet dëshkuar, jo vetëm sa ndodhi si krim, po edhe për arsye se këto lloj krime ndëshkohen në gjithë botën edhe për mosu përsëritur më, si shumë. Ju depozituar në prokurori me rastin e përvjetorit të vrasjes në 26 shkurt të këtij viti, ne depozituam në prokurorinë e krimeve të ëndra një kallëzim penal për krime kundër njerëzimit dhe gjenocidit. Kam kaluar llogaritë vet deri në më shumë se 6 muaj dhe nuk kemi asnjë përgjigje nga prokuroria e krimeve të ëndra. Në gusht, në fillim të gushtit unë dërgova një letër tjetër kërkesë prokurorisë së krimeve të ëndra për Dierni dhe prokurore së përgjithshme të përkohshme zogjica Arta Marku, me gjithatë nuk ka asnjë lëvizje. Edhe pas letrës së fundit. Po, as përgjigje, as drejt, as publike, po sa publik dje u publikua po themi në media, po flas për komunikim zyrtar, komunikim. Gjithë na detyrojnë edhe të bëjmë një komunikim publik për të sqaruar edhe për të jo ata do të themi të qartë që prokuroria ka marrë letrën zyrtare, po për të sqaruar opinionin publik edhe njerëzit tan, edhe të interesuarit, edhe familjarët e këtyre njerëzve, ne kemi folur kanë firmosur edhe familjarët në patjetër. Në padinë që ne kemi bërë. E çfarë ndodh me këtë? Pra ka një shkelje të ligjit, pra ka një shkelje të kushtetutës nga ana e organit të akuzës, i cili nuk bën lëvizje ose nuk thën një përgjigje. Për një e kemi marrë në shkurtim kallëzimin. Nuk ju a marrim, për këtë arsye atje nuk e regjistrojmë kallëzimin penal, nuk e regjistrojmë kallëzimin penal, se kështu. Dhe ne pastaj marrim masa të tjera ose drejtohemi gjykatave të tjera për ta zgjidhur, do ta zgjidhim këtë problem, janë përpjekjet tona, të paktën do të përpiqemi ta zgjidhim. Me çdo kusht, kish vetëm një rast, janë me mira raste në gjithë Shqipërisë, në gjithë Shqipërinë, ne e zgjodëm të si më, po themi më ekstremi, më flagrantin, më të faktuarin juridikisht. Pra, unë për këtë desha t'ju pyes, kjo nuk është era e parë që kallëzohet në prokurori ka për... Ka pas kallime, po ka qenë të një delit individual, do me thënë familjar edhe njerës të tjerë, bile ka pas edhe një dënim. Në vitet 1995, forumi intelektualve të përndjekur politik, një forum që drejtohej atëherë nga Uran Kostresi, kallëzoi penalisht dhe u dënuan pothuaj gjithë antarët e biros politike, me burgime të përjetshme dhe me dënime të rënda. Por në vitin 1997, ata dolën nga burg nga Trazia dhe në vitin 1998, gjykata ju dha pafajësinë. Kjo është një tjetër histori. Edhe dëmshpërblim. Ju dha edhe dëmshpërblim. Por ne po flasim tani në një fazë të re. Shikoj Eliana, para një viti, pak,
Bashkimi Evropian ka miratuar një rezolut, cili barazon krimet e komunizmit me krimet e nazizmit. Shqipëri, e stalinizmit, fakt, po ne komunizmi, ata e kanë zgjedhur termin stalinizmi për shkak se pas viteve 60, pas vdekjes së Idi, shumë vendet e Evropës lindore nuk pati krimet të natyrës së Shqipërisë, pra krime barbare të kësaj natyre. Shqipëria është i vetmi vend që ishte stalinist deri në vitin 1991, pra kishim statuën e Stalinit, kishim ligjin e Stalinit, kishim terrorin e Stalinit, kishim deri. Këta janë edhe rasti konkret janë se këta janë vrarë se u hodh dikush tjetër, një shashk në bombën e ambasadës sovjetike, të janë vrarë për Stalinin, të janë vrarë edhe për atë. Dhe këta për selvinizmin që t'i bënin për Shqipëri, se edhe për të bërë terror në popull në Shqipëri, zgjodhën 22 persona që nuk kishin lidhje fare as me bombën, ishin punë tyre, shkencëtar, intelektual, biznesmen, ekspertë të ndryshëm, pra ishte elita e kombit shqiptar, u zgjodhën qëllimisht si kundërshtar të mundshëm politik, u bën listat nga diktatori vete, nga kryeministri, nga njerëzit më të lartë. Dhe domethënë sigurimi ato vetëm ekzekutuan një listë që u bë politikisht, që u vendos në biro politika. Është një vrasje me vendim të biros politike. Nuk ka ndodhur në, mund këtë ndodhur, po ka i hapur. Pra, këtë po autorim se besoj që kjo dihet, në mjet zgjodhëm, pse zgjodhëm ditën dhe. Një nga këto të vrarat, e vetë një grua, është Sabiha Kasimadi, dhe ajo dje kishte vizim. Dhe qeveria, Ministria Kulturës dhe tjerë, me një hipokrizit papar, organizojnë, shumë mirë bëjnë të organizojnë, një mune e mërë muzeu të shkenca nga tyres, folën fjallë të mëdha, ndërkoj që mund të qeverisim me vrasit apo me bitë e vrasve, mund të kërë bashkë, se përde i sa s'ka një jetim, ne ata mund të kemi në gjithdo që linë të shtetë i shqipa. Por edhe tjetra, thash, ana, ti e një shtetë ligjor, dhe si shtetë ligjor duhet zbatosh ligjë, dhe kormeta ndërkomtare. Krimet kundër njerëzimit dënohen. Këta e kanë blokuar të, dhe unë mendoj, ne mendoj, kemi arsye tona pse këta e blokojnë. Në para, në qofë se këta në japi një përgjigje nesë, se ne nuk kemi një shpresë të madhe që kjo qeveri, kjo prokurori, kjo drejtësi të përdërsa se ka bërë drejtari, nuk ka dërmën. Por që ndodhë, në momentin që këta në japi në përgjigje, ne ju drejtojme gjykata ndërkombëtare, si që është Haga pra, apo Strasburg. Pra të më zëshmërisht është hauta... Por ata nuk, ne nuk mund të kalojmë direkt atje pa marrë një përgjigje nga gjykata që ti kemi kaluar të gjitha shkallët e Shqipërisë dhe pra, nuk nga kalojmë. Pra, duket e qëllim të zotit të sigurisht, nga, ne dyshojmë që kjo është e qëllim për të napenguar ne, për të ndjerë rrugë të tjera, rrugët ndërkombëtare, për të vënë drejtësinë për njerëzit tanë. Se s'ka mundësi, kjo lloj shkelje e hapur e ligjit edhe, kjo lloj arbitrie do të thoshë, në sjelljen e prokurorisë aty me një krim shumë të madh. Dhe për këtë arsye unë ju drejtova. Dhe kur e bëjnë me shoqatën antikomuniste të përmbjekurve politik, imagjino të ndodh për një nismë të një qytetari tjetër. Kanë dështuar dhe individë, prandaj ne u detyruam që të veprojmë si organizat, si shoqat, për t'i dhënë edhe rëndësinë politike, edhe rëndësinë publike këtij aty. Duke qenë të gjithë bashkë, menduam që është edhe detyra jonë për ta bërë. Ç'është kjo prokurori zotit Çika që neglizhon për muaj me radhë që s'kthem përgjigje në rrugë institucionale? Duhet që përndjek akuzuesin dhe jo të akuzuarin. Duhet të kishin filluar, unë nuk e di. Ajo duhet të marr masa, kam parë që pse ju drejtuam ne prokurorët të përgjithshme, ajo nuk është drejt për drejt përgjegjës, po themi se nuk e kemi brasë kallëzimin, por kemi parë që ajo ka marr masa për prokuror për gjëra kot, për atje. Dhe të mos marrësh masat, mos i bësh presion institucionit tënd. Atë mos ta shkarkosh, atë ta çosh duke disi i kalë do ligjet. Po ti të rrecësh një vëmendje, një vërejtje. Ose të na kthesh në përgjigje, jemi në këtë situatë. Po. Jemi në këtë situatë dhe atje, por nuk kanë ça ka një problem, se nuk kanë ça përgjigje të kthejnë, se e kanë shkelur ligjin me diagram. Normalisht nuk kthejnë dot përgjigje. Përgjigje e vetme është edhe të hapin hetimin të fillojnë hetim. Çfarë ndodhet atë? Vonesa vjen edhe për një shkak tjetër. Shumë nga dëshmitarët, njerëzit bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur në vitin 51. Shumë nga dëshmitarët kanë vdekur, po dhe jo, po ne kishim vjetur dy. Të pak në dy kryesorë, njëra vdikë para... Reflektoj kjo në materialin që kemi përsuar. Po sigurisht, një shëndare biros politike, po thëmi, një nga dëshmitarët ose edhe autorë që mund të ishte Liri Belishova, që ishte qenë pjesë në biron politike, kur ishte marrë vendimi për fushkotimin e këtyre njërë. Dhe ne i thamë të pjesin e kemi në material, pjesë e një njëri unë. Mos presim të vdesim. Një tjetër dëshqitar, një drejtues i lartë i sigurimit shtetit, ne dimë jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe i kemi thënë, thirreni, ose doja themi, po na thirrën prokurori. E keni në filan vend. Thirreni të pyet. Plus që pastaj janë, shiko, është një vend në thash.
është janë me qindra njerëz të implikuar, qindra byroja politike deri te skuadra pushkatimore. Pra, është bërë një vendim, janë marrë 22 veta, u shtesuar vendimi, janë i dënuar pushkatim, vendimi ekzekutohet sonde, pra pa i nën astank, pa bërë gjyqe para, pa pastru gjykus, edhe i kanë thënë pa i nën të ankohen në shkallë 2, shkallë deri edhe të kuvendit popullor që ishte atëherë në kryesi, dhe i kanë thënë, pra, të gjithë njerëzit që kanë marrë pjesë të krim, kanë kryer krim punën njerëzve, dhe ai që ka pushkatuar, se ka bërë një pushkatim pa vendim gjykate. Edhe ai që i ka çuar atje, edhe ai, pra, të gjithë njerëzit doshin po, unë ta njerëz më jep urdhrin, më jep letrën, ku është vendimi i gjykatës ju me ligjet e kohës si pushkatoj. Pra, të gjithë njerëzit që kanë marrë pjesë në këtë krim të madh, në këtë krim kundër njerëzimit, duhet të jenë në banë të akuzuar. Sipas mas tyre, por kjo është krim kundër njerëzimit. Nuk parashkruat edhe, ju keni parë që para 3 muaj, 2 muaj, se pam që në Gjermani sollën një 93 vjeç një kapter të një jo një Venezuelarta, kapter në një nga kampet e Holokaustit. Merkel nuk rresht të kërkuar ndjes zoti Çika për krimet e nazizmit, kështu që nëse nuk kthen një përgjigje prokuroria e krimeve të rënda për nuk e di ne unë kam në mendim, por ne unë kam institucione, kam kryesi, kam këshill kombëtar. Do në tjetër kam një mbledhje të këshillit kombëtar të thirrur edhe për këtë rast, do të marrim vendimet tona. Sigurisht do t'i përdorim të gjitha mjetet demokratike për ta zgjuar nga gjumi apo për ta zgjidhur të problemin, jo zgjuar nga gjumi. Do i drejtohemi sigurisht edhe partnerëve ndërkombëtar të Shqipërisë, do i drejtohemi edhe organizatave të drejtë të njerëzit, të cilat ta marrin fonde, marrin mbështetje, marrin këto drejtohet bashkimit evropian, pra se janë thirrë të gjitha ligjet, të gjitha konventat, që kjo qeveri, që ky parlament, që ky shtet ka ratifikuar. A riskoni ju, zoti Çika, referuar ligjet antishpifje, mos e konsiderojnë këtë shpifje, këta imagjinat, s'ka ndodhur kurrë kjo ngjarje? Nuk dua ta çoj te ta trej vëmendjen, ne dihet qëndrimi i kësaj qeverie me projektin politik, dihet qëndrimi i kësaj politike, këta janë pe që fole përmendën Merkel dhe se që kërkon falje vërtetë. Po nuk është të kërkuar ndjenjë. Po asnjë nga drejtues të lartë të qeverisë sot, si do të janë pinjoll të drejtë për drejtë. Autorëve të krimeve, nga kryeministri, ministri i jashtëm, kryetari i parlamentit është një autor i drejtë për drejtë. Nuk është pinjollaj. Tani ai një zhvet. Pra një qeveri ti mund të presh falje nga një qeveri, jo vetëm kërkon falje, po zgjedh ministrin e brendshëm të fundit të Enver Hoxhës, të komunizmit, të diktaturës, përgjegjës drejtë për drejtë, edhe ai vetë i konsideruar nga ne me fakte dhe nga prova për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid, numrin 2 të shtetit, kryetar parlamenti. E gjithë kjo edhe Arta Marku, edhe prokurorët e tjerë, këtë reflektojnë, nëse nuk do ishte zgjedhur ai atje, pra nuk do kishte një regres mbrapa, një kthim mbrapa në politikën shqiptare, në administratën shqiptare, në shtetin shqiptar, nuk do të guxonte asnjë ta bënte. Por qenia e atij numri 2 të shtetit u jep zëmër gjithë tyre, të tjerëve, se në fundit po filloi kjo, do përfundoi se s'bënte gramozruç. Do filloi me 51 dhe më parë do arrit me 90-91, se ne nuk ndahemi, nuk i ndahemi. Edhe vrasjet kufi, edhe masakra e Shkodrës së Ripëllit, gjithatë do shkojnë prekurin po nisi. Prandaj këta nuk duan nisin procese. Se po nisi procesi këtu do duhen 10 vite me aq krime sa kanë bërë këta për të zbatuar krimet e njerëzve. Është vetingu. Ai është vetingu. Është vetingu i politikës. Ka një problem. Pse ju dështon këtyre vetingu edhe dekriminalizimin? Unë ja kam thënë edhe shefit opozitës, ja kam thënë edhe publikisht. Nuk mund të bësh as dekriminalizim, as veting të politikës së drejtësisë pa marrë parasysh krimet e komunizmit. Pa bërë dekomunistizim. Pra jo, ti ke një autor të krimet e komunizmit, kryetar parlamenti. Ke një autor, po themi kërë, antarë gjykatë të zazë apo gjykatë së kushtëse. Se ka marrë, se nuk justifikon do të 5 milion leka o 5 milion euro. Një njeri që ka vrarë të pak të në 3 veta, që ne edhima, po 4 veta, me dorati, ku është ndryshimi? Pra ti të kriminalizuar e ke politikën, drejtësinë, administratën, i ke... Pra, i qofë se nuk fillua atje ku nisi krimi politikë në Shqipëri. Atje ku ka rënjët, ku ka pe krimet e komunizmit, pe gjenocidit dhe krimet e kundër njerëzimit, të njëjta gjëra bërë. Thotë ai pse, këti thua shpifje. Po babai i tij dhe tjerët sa kanë dënuar për agjitja sori propagandë? Jo për shpifje, po se ka konstatuar që nuk ka presh në dyqan dhe ka vajtur 10 vjet në burg, 8 vjet në burg, 9 vjet. Babai i tij se gjeti gjë, të tjerët vinë për dallë rrugë janë. Kjo tjetra bllokon hetimet. Pse mos ta bëjë ligjin e shpirtit? Ju i adresojni krye prokurores të përgjithshme të përkohshme, edhe si një ishte përndjekur politike edhe ajo. Ka unë nuk e di rastësisht, po kam pasur në intervistën e saj të parë ashtu është. Ka është prezantuar vetë dhe kam pasur edhe kam lexuar ato të medjave.
Për kjo se vinë dhe nga kjo stres, ose vjen me gjithmonë, duhet që moralisht të ishte në kraune e shprehur e politik. Mua më ka bërë për shtypje diçka, kur u prezentua si ishe për ndjekur dhe pyeton çfarë ndjet me rrëzimin e komunizmit në Shqipëri, nuk ndjeva asgjë. Nuk, kjo është çështje personale, ajo ishte një po themi, unë jam edhe gazetar, edhe ishte një mënyra ime të shkruar dhe për drejtuar. Nuk kishte atje, kur unë i thash asaj që ishte për ndjekur, i thash qëndro apo jo e di vetë në kratë për ndjekurve. Por dhe i bëra një ashtu me Sabian. Sabia Kasimate ishte një grua, si kjo, e cila mund të kishte bërë kompromisin me pushtetin edhe të kishte jetuar gjatë dhe ndoshta edhe shumë e rëndësishme në shkencë. Mund të ishte bërë ministre. Nuk bëri, ajo nuk bëri kompromis. Pikrisht për shkak të gjyqësorit, ajo i shkoi në Berozhë dhe për këtë arsye u futën në listë atje. Dhe i tha që ti nuk e qeverisë do të Shqipërin me të Neqegji, se ti povrë intelektuar. Të Neqegji u ishte Koqit Zoze, homologu i kësaj në atë kohë, prekurori për gjithë shumë i Shqipërinës. Dhe paralelizmi me ishte atje, ti mund të zgjedhësh, nuk të kërkoj edhe, nuk mundet të bëhet do të Sabiha Kasimat, po ti po bëhej të Neqegjije, po bëhej si prekuror si Koqit Zoze. Dhe pak të në raport me krimet e komunizmi. Por ajo është një përnjekur politik, ose mund të jetë. Por ajo nuk e ka bërë betimin të përnjekur politik. Nuk ka bërë betimin tek gjaku i saj. E ka bërë betimin pikrisht tek persekutori jon më i madh i gjallë. Ministri i brendshëm i komunizmit, sot kryetari i parlamentit. Ajo është betuar para Gramoz Rushit dhe unë nuk pres asnjë gjë nga një njerëz që botohet para Gramoz Rushit. Nuk pres që të jetë me ne. Do jetë me atë që të betohet, se ti po u bëj, atë që i betoi, atë që do të bësi. Ju betua kushtetutës? Sigurisht kushtetutës. Një cila kushtetutë? E Shqipërisë. Po të ke kushtetutë nuk zgjidhet Gramozi. Po të ekziston dhe kushtetuta zbatojnë, adje, është një autori krimet, adje, pike zgjedhë një kriminer dhe kriminer të tjerë dhe pastaj betojit e kriminerit dhe vazhdojnë në zinxhir. U stopua në reagimet në fakt ndaj zgjedhjes së Rruçit, se u deklarua edhe nga opozita mbi trupa ta nuk shkel Rruçi. Shikoj, të vetmit leri këto, adje, po të donte opozita nuk jetë zgjedhur Rruçi. Të vetmit që protestuam kundër Rruçit ishte shoqata jonë, shoqata e shprehjes politike. Ne bëm protest, na penguan, nuk na lënë, nuk na japin leje gjithë atje, pa rëndësi ka. Të drejtëmi që reaguan, reaguam ne. Dhe ne do këshim reaguar, do këshim reaguar dhe vetëm po të isha, gjithsesi, nuk është i mjë dhe da këshim darë mund një për të dhe. Dhija e kuqe e Biramës në këtimin mbrapa në kohë, në komunizm, ishte zgjedhja Gramuzër. E kaloi atë prisë një gjdo gjë. Leni këto shpifje e drejtë, jo këto si janë gjifare. A e lejuan që e kaloi atë, më thuaj cili vënd i botës, cili vënd, që ka pas një diktaturë komuniste, se jo, ka kësir shpatën e diktaturës, do më thënë ministrën e brëndshëm, atë që vriste, që persekuton dhe një emër diktaturës, në numërin ditë të shtetit. Pra, gjitha problemet tuja. Unë e di Arta Marku nuk ka qabën, edhe ata prekurore nuk ka qabën, betingu ju vjen në kokë vërdalë, i kjo se ti veprove kundër fundatit politik të majorancës, do më thënë që i bie Ramoz Rushi, kryetari parlamentit, ti i kënë nga puna, kjo është problem, kjo është një problem më shumë se juridik, është një problem politik. Është një mungesë e qartë e vullnetit politik, jo të kësaj majorancë, por në fakt të gjithë politikës, po këta e kanë se këta e kanë drejt për drejt, se janë konfigurese, baballarë të tyre, njerëz të tyre i ka bërë. Nëse hapin çështjen e ambasadës sovjetike apo çështje të tjera të krimeve kundër njerëzimit, gati, do vënë ose vetë ose baballarë të tyre janë detyruar me në burg. Dhe ky është një çështje e konflikt interesi. Prandaj po them që do një atje. I takonte që ta bënte atje, ta bënte pala tjetër, nuk e bëri dhe ajo. Ka premtuar që do të ndryshoj atje, të shohim se është në opozit, por gjithsesi ne po flasim për rastin konkret. Ne jemi në Shqipëria, është në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Për herë të parë, me këmbulljen tonë, edhe faktorëve tjerë, aleatëve tanë, miqve tanë që ne i kemi angazhuar, për herë të parë ka një kusht për krimet e komunizmit, gjetjen e eshtrave të atje. Por, kjo gjetje eshtra nuk bëhet pa u zbardhur. Si të bëhet? Në qovë se ti nuk e merë, ta penalizosh, komandantin e skuadrës pushkatimi. Gjetje a eshtrat pushkatuarve është zhdukur, është një nga kushtet e Shqipërisë. Tani si do bëhet kjo? Fillon me këto gjyqet, e thret, i bënde i thuar, përveç të tjera dhe përgjësit edhe ku i ke vrarë, ku i ke edhur trupat e dyre, se këta kanë zhdukur edhe trupat, nuk është problemi e tje. Mund të bjesh si sa duash radar edhe teknologi, nuk është që teknologi. Thirë, a e du ti shoku Gamos, ku i ke varosu atë vrarë dhe kufi, 94 veta, që ka kurje, kur ka qëtë ti ministri brëndës. Thirë e të djetin, ore ku i ke, që ta gjysh edhe ti gjysh atë njërë, se janë të gjitha këto janë elementa asaj të dekomunizohës asaj që rezolutës, që barazon krimet e komunizmit me të... Këta
pranojnë primet, imagjino të tregojnë vendodhjen e estrave. Sigurisht, po e pranoj si tregon, se po ka trup, ka krim. Në që fëse del trupi, do dhëmë kushe vrau. Pikrish për këta, po nuk fillohet dhe gjithë e estrave. I thua, ajde këtu dhe ku i ke vrash, se letrat i keqi, këta njëzë i ke vrash di. Ose të vdisi në burgje su jep e trupin. Të bulluese politikë. Në bitë së fundmi, çfarë ndodhë me shtresën e përndjekurve politike dhe ligji i ri? Qasja juaj ndaj këti ligji? Dua të teksoj, e kem diskutuar, po të falenderoj që më pyete, se është pyete shumë thelbësore. Raporti të përndjekurve politikë me qeverinë, me shtetin, ka duke u përkeqësuar. Sidomos në këtë mandat të dytë të qeverisë socialistët. Me që e kam timonin dhe të pësim vetë. Në mandatin e parë, pati një vazhdimësi të ligjit parë, dhe pse me ngërë që e me këshu edhe ju dhanë vetëm atyre të gjallëve, që po murën, po bërtasën, po thonu javin, atare tani aktualisht janë rrëtë 700 të gjallë. Një pjesë, atë atëherë ishë 1400 apo 1500. Është përfunduar? Është një hile, jo, s'ka mëruar akoma. Kanë kësët e fundit, bile një pjesë, dhe 6.000 dosje janë jashtë afatit, se qa u thonë, po ka kaluar një dytë afatit, ose s'ka pas dokumenta, këtu e në artifisa, dhe i kanë blokuar. Por janë 24.000 dosjet të tjera, të cilat janë të trashëgimtarëve, dhe këta, me një qasje shumë armiqësore, të njëjtë me të etërve të tyre, po përpiqen që trashëgimtarëve të heqin në shpërblimi, duke për paralizmë dhe aji është një dëm që i shkaktuar asaj familje. Do më thëmë, gjithë se ti i ke vrarë babajnë dhe i ke lënë jetim, gjithë se ti i ke vrarë dyshin, jo vetëm e ke lënë jetim, po e ke persekutuar gjithë jetën. Po nuk është antikushtetuse kjo? Po antikushtetuse është drejt kushtetuse, antikushtetuse, po shiko si jemi tani. Tani jemi në Suedi që nuk e çon dot të gjykat kushtetuse, se gjykata kushtetuse nuk funksionon. Dhe të gjitha këto. Kemi as gjykat lartë. Të gjitha këto vinë në atë që çdo ligj, çdo gjë që bën qeveria ti nuk e kupton kimosh. Edhe në rastin konkret, ne mund ta kishim shuar edhe rastin që këta prokuroria sillet kështu në gjykatë kushtetuse, por nuk e çojmë dot se ajo nuk funksionon. Dhe gjithë të bakum që unë mendoj që e kanë sajuar qëllimisht, do më për të bërë qatë duhe. Por nuk shko nuk është vetën dhe shpërblimi. Ka një valë pushime që nga puna aktualisht në këto ndërmaje shtetërorë, si do më stalë petrolit, bërë e mirë që në vjetë, me dhjetra, me qindra të përndjekur politikë po pushohen nga puna. Si kur i zgjedhin me gjithë. Në zyrën të fine, kështë do të bitë 4-5 veta në ndërmarje shtetore, kryosisht të naftë dhe petroli, pushime nga puna, spastrime dhe zvëndësime me militant të partive të tyre për të përgatit do shta për zgjedhje të i povinë. Kemi bërë protesta, i kemi shkuar drejtuzve, i kemi bërë vazhdojnë persekutivi me të njëjtën qasje, me të njëjtën mentalitet dhe me të njëjtët metoda, me të njëjtën urrejtje në njërë veçantë, si të babalarve të tyre. Dhe ta tyre që janë vetë, se një pjesë janë vetë, si që thamë, një pjesë janë djemë të etërë. Pushteti i DVD po reflekton nda i stresës tonë, duke përfshirë edhe prokurorinë, duke përfshirë edhe letrën e hapur, edhe këta shërbetorët, ju thatë që thotë që vjen nga stresa jo, nuk është e para, unë ja kam thënë atje, dhe asë e fundit, që vjen nga stresa jo, dhe nuk është kur, se vjen nga stresa jo, di një rezultë që kanë nga 2 vjetë pushkaturën në familje, dhe u kanë shërbirë ose kanë bashkëpunuar për interesa tjera, ne e din, kemi pas një vetët larda dhe sa janë interesuar për shtresë. Kjo nuk me dhe. Këtu po bëhet fjalë për zbatimin e ligjit, po bëhet fjalë për zbatimin e kushtetutës, po bëhet fjalë për zbatimin e ligjeve dhe regullave dhe kolonata ndërkontare të cilat kjo shtetë, kjo qeveri, kjo parlament, kjo politik, i ka ratifikuar dhe eshte detyruar të zbatoj. Qi ka dhe një pyetje të fundit fare? Ka do mos dëshmëri për protesta? Gjendur në një situatë të tjilë? Apo shikoni mundësine të protestuarit? Sigurisht tash ne do t'i shohim të gjitha. Se opozitën e shohim pak të tërhequr nga protestat, ndoshta inicion juve dhe ju bashkëngjiten ato. Opozita ka strategjit e saj edhe ne e kemi mështetur opozitën edhe se ne do më dhe në, si themi, nërmjet dy të këshiave do zgjedhim të keqen më të vogër, por u shpresoj ata kanë strategji për sa i përket çështjes tona ose çështjeve të prekurve politik, nuk e kemi përjashtuar asnjëherë mundësinë po themi të protesta të gjitha llojeve deri në grevë. Ju keni parë që jemi të vetmit që organizojmë ato. Thashë ne kemi forume, kemi ato në qoftë se forume të shumë kontar dhe kryesia vendos sigurisht që ne do ta bëjmë. Dua të se më kaloj edhe kur i nxjerrin ligjet, dua të theksoj një situatë aktuale. Edhe kur i nxjerrin ligjet, atyre nuk i zbatojnë. Aktualisht ka dalë një ligj për pensionet
eliminatorëve. Për këtë që nuk u njën vitet e punës në burg. Jo, ligji ka dalë për ata që kanë qenë në minier. Në minier. Të trajtohen si minatorë për pensionin. Po. Me këmbulljen tonë dhe me atje tani ligji ka kaluar 100 qershor. Çfarë fondot? Shkojnë të burgosur politikë në Ministrin e Brendshmes, sa ta janë trajtuar në kohën e rrëzë si skllëbër të Ministrisë së Brendshme. Listat e bordërove këtë ishin Ministrisë së Brendshme. Ta punonin pa lekë, Ministria e Brendshme merrte lekët nga shteti për minierat dhe për këto, blinte praga, bënte burgje, ndiqte për të përsekurtuar ta prapë. Ishte një sistem zinxhiri i shumë kriminal. Dhe të në shkoni të Ministrisë së Brendshme dhe merrni atë që ju keni qenë në minier, nuk u japin. Nuk u japin vërtetimin që këta kanë punuar në minier. Po, telefonuan se çdo ditë në forum mendjet. Sigurisht është një problem, kemi shkruar letra, kemi komunikuar, protestojmë, është e pamundur. Edhe ato ligje që bëjnë edhe rastin konkret. Po tham për krime kundër njerëzimit, ligjet janë, ligji është, nuk e zbatoj. E njëjta gjë edhe për të ligj. Pra, ka një politikë pa frikë të quajë armiqësore të kësaj qeverie, të këtij shteti, të kësaj politike. Me të përndjekur politik. Kjo është e papranueshme, kjo është kriminale dhe është e njëjta sjellje, vetëm në kohë të ndryshme dhe në forma pak a shumë të ndryshme, por e motivuar politikisht njësoj si ajo e 50 viteve të diktaturës komuniste. Zoti Çika, unë ju falenderoj për bisedën në studio. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Faleminderit dhe ju zonja dhe zotrin për vëmendjen që na keni kushtuar.